Mirë mbrëma të gjithëve. Pra, mirë se erdhët në një video të re të cilën do ta postoj për ju që ju të mësoni frëngjishten përmes pyetjeve. Pra, gradualisht duke mësuar çdo ditë nga pak, dhe nëse bëni sikur lloj qëllimi për një kohë të caktuar, atëherë mund të arrini të bëni progres. Mënyra më e mirë është të bëni pyetje, pra të keni interakcion me njëri tjetrin. Sa do të mësojmë, pra pa humbur kohë, les questions d'information. Question e kuptoni që është pyetje, pra pyetje informuese, më thënë ose për të informuar. Ja, e shihni pra, kemi pyetjen u në frëngjisht. Dhe kemi thënë që u lexohet pra kështu u. Ta morim pra një pyetje. Où est-ce que vous voyagez? Où est-ce que vous voyagez? Ku thoni ju? Pra për ku u thoni ju? Où est-ce que tu voyages? Kjo një formë më miqësore. Où est-ce que tu voyages? Je voyage à Paris. Je voyage à Paris. Këtu ta mësoni pra voyage është forma e foljes udhëtoj. Tani do ta morrim një pyetje tjetër, pra pyetja quand. Quand në frëngjisht ka kuptimin kur. Quand est-ce que tu voyages? Quand est-ce que tu voyages? Kur, pra udhëtonte. Kur udhëtonte. Quand est-ce que vous voyagez? Një formë pra me vous, përdorur pra në formën formale. Je voyage lundi. Lundi e hënë. Je voyage en juillet. Përsërisni pra duke I bërë njëri tjetrit pyetje. Quand est-ce que tu voyages? Kur udhëton? Quand est-ce que vous voyagez? Kur udhëtoni? Je voyage lundi. Je voyage en juillet. Bukur, në anën gjatë keni të shfaqura ditë javës, les jours de la semaine, të cilat mund të përfitoni dhe të mësoni edhe nga kjo video. Pastaj keni les saisons de l'année, pra sezonat apo stinat e vitit. Kem kaluar të një pyetje tjetër, à quelle heure? À quelle heure në sa ora? Mirë. Ka shumë pyetje që mund t'i bëjmë. Pra, à quelle heure est-ce que tu regardes la télé? À quelle heure est-ce que tu regardes la télévision? Në sa ora e shikon televizionin. Frëngjisht ndoshta për ta lehtësuar më mirë thoni la télé. La télé është më mirë se sa thoni la télévision. Forma formale, à quelle heure? Pyetja nuk ndryshon, pra à quelle heure est-ce que vous regardez la télévision? Je regarde la télé à 20h ou bien à 8h du soir. Du soir, pra të mbrëmjes. Je regarde la télé, pra shikoj televizionin, à 20h à 8h du soir. Bukur, kemi kaluar të një pyetje tjetër dhe kjo pyetje pra është pyetja comment. Comment est-ce qu'il chante? Comment est-ce qu'il chante? Tu kemi një pyetje në formën e vetës së tretë për ai ose ajo. Comment est-ce qu'elle chante? Si këndon ai apo si këndon ajo. Il ou bien elle chante bien. Il, elle chante mal. Ai këndon mirë, ai këndon keq. Pra kem përdorur dy ndaj folje
Pourquoi? Pra pourquoi është pyetja pse. Dhe kjo është nga pyetjet më të përdorura. Pourquoi est-ce que tu étudies le français? Pourquoi est-ce que tu étudies le français? Pse ti studion frëngjisht? Attendez. Parce que je veux voyager en France. Parce que, pra përshihet si sepse. Parce que je veux voyager en France. Encore une fois. Pourquoi est-ce que tu étudies le français? Parce que je veux voyager en France. Qu'est-ce que është pyetja çfarë? Dhe kjo është një pyetje shumë e përdorur, pra qu'est-ce que tu regardes? Sikur na që themi çfarë shikon? Qu'est-ce que tu regardes? Je regarde un film. Shikoj pra një film. Kjo mund të përdoret edhe në një formë, për shembull, nëse ndryshon intonacioni, qu'est-ce que tu regardes? Sikur na që themi çfarë po këshyr? Në një formë, pra kur i drejtohemi dikujt pse po këshyr. Qu'est-ce que vous mangez? Edhe një pyetje. Je mange une pizza. Je mange une pizza. Çfarë han? Pra ha një pizza. Pyetja qui est-ce que tu invites au concert? Qui est-ce que tu invites au concert? Kë e fton ti në koncert? J'invite Pierre. J'invite, folja ftoj. Invitation, ftesë. Qui habite ici? Qui habite ici? Kush banon këtu? Qui organise la boum? La boum, ça veut dire une soirée qui expose ou bien qui explose. Party, do të thonë boom, sigur party. Qui organise la boum? Pierre. À qui? Pra me këtë pyetje gjendet edhe le COI në frëngjisht, le complément d'objet indirect. À qui? Kujt. À qui est-ce que tu téléphones? Je téléphone à Pierre. Këtu realisht, pra mungon edhe një s, që pas ka ikur pra ta vendos. À qui est-ce que tu téléphones? Zgjedhimi pra veta dytë. E foleve të rregulla, pra tek les verbes réguliers du premier groupe, ES à la fin. Je téléphone à Pierre. Pra i telefonoj Pierrit. À. De qui? Pra kur bëhet pyetja à qui, do të përgjigjemi me à. De qui est-ce que vous parlez? Për kë flisni? Pa nous parlons de Pierre. Flasim për Pierrin. Avec qui? Me kë? Avec qui? Avec qui est-ce que tu étudies? Me kë studion? J'étudie avec Pierre. Mirë, ky si që s'është dashur të vjetë këto, që në ka vendosur këto. Realisht, pra këtu nuk ka së. J'étudie avec Pierre. Pra studioj me Pierre. Pour qui est-ce que Sophie organise la boum? Elle organise la boum pour Pierre. Pra shikoni si është bërë pyetja avec qui, à qui, pour qui edhe de qui. Për jemi përgjigj në formën siç është bërë edhe pyetja. Mirë, kaq ishte, shpresoj t'ju ketë pëlqyer video. Nëse ju pëlqejnë video të tilla, mos hezitoni të shënoni në komente. Kjo do të më motivojë që t'ju bëj më shumë video, sepse nganjëherë bëhem edhe përtac për t'ju bërë ose për t'ju furnizuar me video dhe ju të mësoni ato gjërat që keni nevojë.